Në kuadrin e përgatitjeve për fillimin e sezonit të ri sportiv 2021-2022, ekipi Vllaznisë në volejboll për femra ka zhvilluar mbrëmjen e së shtunës një ndeshje miqësore ndërkombëtare, duke pasur përballë ekipin hungarez Wotvos. Një miqësore që për trajnerin Dorian Tafa dhe kolegun e tij Ferdinand Bardeli ka shërbyer për testimin e gjendjes së lojtarëve, si dhe kryesisht për aktivizimin e të gjitha lojtarëve të reja. Ne zhvillume dhe testume disa element të ekipit të vajzëve, si shdi dhe gjithë ekipi jonë është i ri, dhe po punojmë që të mendojmë për fillimin e sezonit të ri kampionatit volejbollit. Objektivat tonë janë thjesht zhvillojmë një lojë të mirë, lojë të bukur dhe vazhdojmë përpara. Ndeshja e zhvilluar në pallatin e sportit Qazim Dervishi të qytetit të Shkodrës u fitua nga ekipi Vllaznisë me rezultatin 3-1, një lojë përgjithsisht pozitive që ka ngrohur stafin teknik në formën sportive që ka paraqitur skuadra në fushën e lojës. Për të theksuar, është se në këtë ndeshje u vure rikthimi i liberos së talentuar Stella Kiri, volejbolliste kjo që sezonin e kaluar është aktivizuar me ekipin e Skënderbeut të Korçës.